shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Jemi rikthyer në apartamentin 2XL, do të çoj tani djemtë dhe vajzat në një super hotel. Edi, je recepcionisti i një hoteli 2 katësh, jo fort i përqendruar në punë. Albano dhe Eliona jeni një çift në muaj mjalti dhe sot do të jetë nata juaj e parë në këtë hotel. Hazama ha. Mbaj qik valigjen zëmër, mbaj se... Si kur të kishë mbaj qik ti? Unë jam vdisha, jam me zëmë barku vdisha, mbaj qik. Oke. Mirë se erdhët, për shëndetje. Shëndetje. Si jeni, keni rezervuar? Po, kemi rezervuar, online, kemi rezervuar online. Albano Rushi dhe Eliona Kumbula. Më falë që për të pysë, këto janë mbiemrat e ju e të vërtet, apo i keni kështu sa për... Janë bjeme atan të vërtet, se rastësisht prindit tanë të dy janë shu fermer. Po qëtua, qëtua të rëbarë. Kishim mleket e muaj të mjaldi, e me që dojbi më rushe kumbula, tanë t'i vënim shu për galat, për fan. Asa bukur! Shumë bukur. Po sa dorini? Si sa dorin, për muaj mjaldi, pra nga vetë fjalla kuptohet, 2 ose 3 net. Asa bukur! Siko, po ju vë këtu këtë 201-shi, se jeni shumë rap. Po pëse, pëse e shlak, po, shiko, ne në total 2 dhoma kemi. A shu, e? Ju lash atë në katin e dytë që mos ju bezdisni. Fala, është suite ajo? I ketë gjitha me gjitha me konditat. Në katë e dytë neve, po mos harroj që jemi për muaj mjalti, mos bezdisim ata poshtë. Asnjë fare. Mos bezdisim ata poshtë. Lere tash. Ju vetëm kënaqeni. Dorë zemën? Sigurisht. Pa liçen ja sjellun. Liçen mban vetë ajo, disa pesha mban ajo. Vje keq. Disa pesha mban ajo. Vje keq. Më mbajti mua kështu në kish kur u martuam. Asa bukur. Urdhron. Mirë kujdes se kam gjëra që thyen, a? Mos kimë rak fare. Ja hyj në shkallët aty. Te shkallët. Py para të mërë. Asa bukur! Ha, me se kam grua mërë, me s'bëni që. Po patët nevoj për gjë, birin i tring. Si të duket kjo dhoma, me se mërë? Kjo dhoma më duket mirë. Dalë të aprovejmë karigen si funksionon. Prit, prit. Dale? Mirë, mirë shumë, t'ju gapin e shkallët. Se nge si kjo? Se po mlit... Juli dhe Cubi, një fundjavë në hotel mund të jetë zgjidhja e problemeve tuaja martesore. Është një shëndetje dhe mirë se erdhët në hotelin tonë. Tuaj? Tuaj të ndin dhe kujt? E thash me respekt për veten. O, falenderit. Si mund të ndihmoj? Atëherë ne duam një dhomë të rehatshme, se i kemi lënë kalamajt e mamaja e këti, se duam që të shijojmë një natë për shefin tonë, të regulojmë edhe marrëdhënien tonë, martesën, sepse ti po e shkatron këtë martesë. Shkatron këtë martesë. Asa bukur. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Unë po shkatroj këtë martesë. Po ti, pra ti. Po shkatroj, se pra në gjongë. Unë po shkatroj këtë martesë. Po ti, pra ti, po shkatroj. Ti po shkatroj. Ti se përse ti, dhe vjerë, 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 dhe vjerë. Bukur, shumë bukur. Mirë se erdhët, urdhëro zotri. Jeni këtu poshtë. Ah, të kuj krevati këtu? Do në e sidhni vetë valigjet? Mos kimë rak, valigjet është detyrimi jonë. Hajde, dhe shumë, mos u bëj kështu. Mos u bëj ndjeshëm. Harë, harë, harë. Por rinë si shumë largë meje. Por ju si darë te, po të datës jemi në muaj mjalti, si jemi në muaj reqeli. Asa bukur. Pikërisht pra. Kalopë shi mirë. Në muaj mjalti këshu largë rjetë, më lërë ata shi. Albano në me zi, kemi prit të ditë, që të thua? Edhe qa do nga unë, si qa të bëjnë të shi? Si qa të bësh, mu? Po të vishë shtri është të unë. Të shtirë mu të ty, i këse plas vap, ish vap. I kanë larë, si kanë larë këto. E më i kanë larë, Si të shi, po të të zi është është që i ka lasë nga la. Më mirë të kishë marrë me vete tona. Të kishë marrë me, po si morë, se i gru kotë. E, po gru kotë, meri pra. Do ngrija që ti meri e ti tani. Ti meri e unë. Po. Po pra, po se pak ti la e në të shpijë unë ty. Po ti mo, ti bështë të gjitha. Ua, se për qatë mora unë ty, kotë mora. Për qatë mora, po unë për qatë mora, të vërë skedina me shokët. Po, sigurisht. Ajde pra, shtriju tani. Po sien, po sien, duke pritit gjojmë, pritit gjojmë. Ja më ka nisi, laj valigjet. Ojde, ojde, qa dhome me pamje nga deti. Mua më pëlqen shumë të them të drejtë. Ysi që i ka deti me njerës. Urdo, futu, blaj, futu. Më falni. Valigjen. Rofsh, lera aty se s'është problem. Falem deri. Rofsh. Isar.
Qa fusin këto më? Pa e dhe valitja. Më falni, jo sot e valitja. Falinderit. Sot e valitja në baj aty se s'ka vëntur. Jo më shpirt, po kemi gjërat, që thua? Po për isha kami, si ish po tal trapim në recepcionisti. Oke. Asa bukur. Mos të mërzit se ti një sot recepcionisti, idiotje. Ta dishti se e kam rogën unë, mirë pashu. Sa e ke? Bëf si qef. Sa e ke, sa e ke? E kam part time. Dhe mërë. Së më pëlqen fare kë muaj mjaltit. Së të pëlqen muaj mjaltit, jo, se qa do? Qa po bës, po bëjmë asë një gjë? Pse më qa do ti të bëjmë? Po në i gjë? Të tipit? Ku di unë? Në i loj. Qa loj e zemër? Në i loj që... Ha, qa loj? Të po zieshin ata poshtë. Bëjmë si ku po bëjmë seks, ne? Të bëjmë si ku po bëjmë seks, ne? Po. Po pëse s'bëjmë seks ta mam, ne? Po prit pa se pas taj do bëjmë ta mam. Po tani do bëjmë loj, loj. Okay. Tani do bëjmë një loj. Shish loja, ha. Po ta thrasim njëri tjetrin me kode, okay. Si ku po bëjmë sekset nga gjëna ta. Hajde. Okej, okay. Mirë moj. Eurokomisionerja ime të vdesëm. O vetingu im ti mos ndalo, mos ndalo. Kape, shtrëngoj kushtetutë, shtrëngoj. Afrau tu, afrau, ta fut letrën dhe kutje votimit. Hajde. Hajdo, kryetari imi kavajës t'i këtu, hajde, kryetari kavajës s'ka i, ku dha doreshin. O vetingu im t'i o zokë, ma se trejë vetingu, leta shim, iku eksitime. Hajde moj, negociatorja ime, hajde. Hajde mor, klut Fneckenstein, hajde, hajde. Hajdo, Donald Luja ime me kacurrele, hajde, shpirt. Hajde, apu që gjo anës hanin. Mirë zëmë? Mirë, mirë. Mamoj, që qënti? Ha, që? Ha, vetëm ne të dy zjemi, e shikon se në që bëjnë dë njaja. Po që, po të ata s'po votojnë dotë? Ata s'po votojnë dotë. Amo, piju të ashi. I kam thënë, nuk ka zjemi pa në poshtë. O të vdes, o këqëzëja ime, o të vdes, o këqëzëja ime, o të vdes. O të vdes, i me trahtoj me Ben Ristanin atere të vdes. Jo, qaj thot, jo, qaj thot. Ku di unë qaj thot? O të hapshat qadrën mes bulevardit unë tjo, zot. Qajta, mo qajta? E do vi me shoke, me shoke, aty të kërcejmë brëda të qadra joke. Oh, oh, oh. Qaj thot, mo? Si jemi bërë, mo, politike dhe shtratmi, politike dhe shtratmi, u se mërë vesh. Mo, po të faktën e hapin qadrën ata, po ne që nga beti hyllur. Ha, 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 më thua ndonjë që tjetër. Më thua ndonjë që tjetër. Po, që të them? Ti e ze i lirë dhe Monikë bashkë, kupton? Që të them? Hajdo, presidenti im t'i o zotë. O të vdeso, preko Petrit Vasilja ime t'i vdeso. Po të qesë kokën zero në akit fishi Petrit Vasilje. O, bo, bo, na të shmëndë, na të shmëndë. Hape qikate. Hape valizhe me se... Gjera to. Gjete në të zbëna si gjovë. Po, o ti pra, ti. Se për të fa në sole. Se nuk linim do të gjumë në shpinë. E, po të ratohemi pak me. Qyqa? Qa është kjo mi? Qysh kjo mu se di mo? Nuk e di ore se kam futur unë këta. Qa është? Po se di mo re? Qa këto mu nda? Qyqa? Qa? Ua? Qa të ku mu a mu? Qysh kjo rush këtu mu re? Po që janë këto mu? Ua! Julian Deda! Qfar janë këto Julian Deda po të të pyes? O plako! Qa janë këto? Si shef, këtë mirë nuk janë të mirë plako! Ua! Nuk im baju këto! Këta shnore ti? Unë dashnore! Qëputime ke dashnore me ato? Unë kam dashnore me këto! Ore ti si e në të rezi! Po mi bëqarë! Bjektu! Ka mundësi? Bjektu! Cakë mjatë! Dëgjo, gjithë se si... Ose janë të tua që ti ka përti kushtë në ratë, ose janë të ati që hiqë si ajo! Këtë për thëmë! Ore ti, a ka mundësi se këto njerë në ratë të parë mua nuk më bëjnë fare njerë? Si së të bëjnë mëjë? Po së më bëjnë mëre se janë të mdhaja. Mua ato! Janë të mdhaja. Gjise si që nga të bukra kështu, që nga më pink. Ha, ti mbajmë? Hajde ti mbajmë. Si të bukra janë. Po leta si qapë e valigjen, këshim bërë në i reformë shpejt pastaj. Po të ti sistemojmë to njerë pastaj. Mirë, thash këshim bërë në i reformë agrare. Ha pra, po më ndimo në ziri tani më ndimo, ha? Mirë të ndimoj unë të ndimoj. Ha pra, gjithë unë punë të rënda. Që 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 prese të thonjë shu? Ama seriozisht e keti? Të prese të thonjë me vete. Në më ti ke marrë, se ka marrë unë. Ka marrë unë prese të thonjë, lale, unë thonjë të kam si Logan i lale, këshu. Si Wolverini, nuk i prese unë, haj vetë me dhëmë, si burat. Ha pra, ha. Ua! Qa ke, more? Ua! Ama seriozisht e keme këtë të... Që ke këtë diktu, mojtë? Po ti jo, unë, ma! Më falë, e, këtëri se... Seriozisht... Qa, për këtë me ndonë, di mëj? Po jo, mërë, ti e keme... Kur bëjmë reforma pas, për këtë me ndonë, di mëj? E, nuk të mja... Bën seks me mua e me ndonë brejnë në braqen? E?
Albana nuk është. Nuk është e imja. Po pse bën kastile që të dihesh si ti më mendon për këtë? Jo, po ti e ke marrë, duke se ka marr unë. E po të mendoje për një kat fortë do i kresh nik spa i në injekcion. Po. Po merrën braçën. Merrën braçën. Po si mund të fitoj erën braçja? Si si. Vuj bitch, vuj bitch. Nuk është e imja, amore, nuk është e imja. Fal, ktheu mbrapsht plet. Amore, është kërrush këtu, madhe. Ha? Ç'është kërrush këtu? Po nuk e di mos e kam futur unë. Po si, po si e shoh që se ke futur se shnjat. Po pse ç'është kërrush? Ku e mora rushin? Po se di more se kam marrë un fare rushi, nuk e di fare njëri kujt është kërrush. I mi s'është njëherë. Po kjo, ma. Po ti, ma. Po kjo, ma. Ti e ke marrë ti. Zema. Pa, nuk të mjaftoj unë. U vdek, si shala. Ua, ua, ua. Ti dhe erion braqa, të do shpëtoj, Shqipria do shpëtoj. Ua, se besoj do të më paske bërdurat. Ua, që shkjo? Për zemrën ti me Elionën që dua më shumë se sa jo që kam në shtëpi. Kush është Elionë? Kush është Eliona? Dale, moj, dale! Kush është Eliona? Po të ti! Po që e du bërë? Një sekund, moj! Një sekund! Po prit me se po flasë! Po flasë! O vdek që i shala! Vdek që ti, shala! Ajo kosht, metra koshte! Kush është Eliona? Po dale më tafë! Ta hamir! Për i njona, për i njona! Qa bet, me qa bet, ka dhe ambulanta, posh qashe të kao? Po të gjë unë, na u prish shto gjë! Po një sekundë. Më falë, më falë, o cubi, o cubi! Në më tolle me të më! A jema mirë? Kush është? Eliona! I don't fucking know! Plak, nuk di kush është! Se kam aperin dhe mbi gjitha për Elionën që du ma shumë sa atë që kam shpi! Zdi as kush është Eliona, as kush është e që kam shpi! Ua! Ja una jo! Dhe më dhane di, po s'ti di për ka ka fjallin a i, që shkrun atë! Okej, okej, zemër, një sekund qetësojmë njëherë se këto gjërat nuk janë tonat! Nuk janë tonat, po rushi qika i papam! Gjo, o zemër, ajde një sekund këtu tani! Mos ka mundësi, kemi nga truar gjë. Ore, mos kemi nga truar valigjen me nëjqim, me nga tjetër e gjë. Do shkoj t'i thërë. Po që ato Petrogazve me vete më merë mua t'ashtë. Una, u prish muaj me atë fare. Më ndjek des Petrogazve në më dhije flokët. Po nuk është e imja, mua Albano, nuk është e imja. Falë, se po... Shko se më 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 kafja. U prish qitë muaj me atë t'kot fare t'ani, o u. O, Quni. Po këtë nga perjene pas ka në bukur të. Po shoh që sjeni, si kaluat? Mirë, si kaluat. Mirë, faleminderit sjeni. Po shoh që na ka ndodhur një moskeç kuptim i vogël, domethënë. Çfarë moskeç? Domethënë që kam përshtypjen që kemi ngatruar pak valixhet tona. S'është vërtet, kjo kapela është e ime, shara që vini. Shara që vini. Ti çka ke qenë pret? Un po vi kresi zot nit tash. Po vi. Po vi si njerëj. Valixhet e kemi ngatruar, po kapela është e ime. Po ti s'ke kapela ime, çfarë do të bëj? Do të merrem me ty, o zot. Po nuk do merrem me ty. Ai do të zim. Kam parë më keq. Kam parë më keq po them. Do azim, do azim. Nuk do azim. Lësho! Qa do bësh? Lësho, a ka mu... Qa do bësh? Nuk dua. Qa mu... Qa do bësh? Ej, ej, ej. Qa do bësh? Qa do bësh? Ej, ej! Qa do bësh? Ej! E pra, mos të kruj pra, mos të shkruj, shkon dhe të ndë edhe mos më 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 gënë. Mos të kruj, mos të kruj, hajtik të do maute me grunë patë, nështë nga lera atë aty. Pas nga shumë valitet. Lera, mos të të tham i lovë, dori me grunë time këtu. Ka fut një reformë, shpejt e shpejt. Zhvishu, zemër. Pajdo, zhvishu ti. Zhvishu. Qusha. Kushe ti më bërë? Kushe, që të këtë të ti më? Me që kushe, po që e ke husi, që e ke ti? Wow! Qash, qash, Eliona, zemër! Eliona! Eliona! Moj ti! Moj ti, qelbësi, që vodhe burin ti! Eliona! Hani burat e votës juve tu! Eliona! Qelbësira! Hajde këtë, me të ri! Qelbësira! Dezhitante burin ti, ma jo! Do të zime smigolin, e pesishtë da si smigoli, le! Gjo,
Ne po rrim, s'ka gjë se rrim këtu. Tu valizhejon. Nuk po ndrojmë valizhet, po ndrojmë dhomë. Po në rregull. Po ndrojmë valizhet, po ndrojmë dhomë. Ja këtu është. Ja këtu do të shtrihemi. Gruaja jote është i smigoli, ta dish. Bis janë përsëri të kanë rënë në qafë në ambientin tënd. It's my precious, the Lord. Qafë ti morë. Hello! We Albanian tourists! Hey, Rusi! Hey, hey Rusi! Ruski! Albanian. This is my wife! You can have her for 500 euros! Hey, Ruski, Ruski, kokove! Oh, Putanski! Hey, Ruski, Ruski, kokove! Oh, Luku, Luku, papasta! Oh, Molars! Ruski, Ruski, kokove! Oh, Titropenske! Kefatski! Hello! Shpia Imski, boy! Putalache! Qa bërë shpi ti, me marla? Hotel, marla! Nuk je Ruski! Ja marla, qaj rosë, qa bëjsh ti... Shqipra, që na qa biski, në? Po përna qa biski, ti për ruski, ruski, trapski, gjove telefonski, shqipski? Nuk di gjo. O ti zotri, ne kemi arru në hotel. Qa, ne kemi arru në hotel, më ba. Jemi për qefin ton. Vala, kam, nuk e vërre që është balkon kërë këtu e? Fa, zotri, rrua mjati në këtu, more. Qar mu i mjati, ma shok, që është bje ime. O, ti vajsh. Kush që futi këtu, more, jerë? A ima o recepcioni, ore. O, e klik! E klik! Urdro. Qa ke bëk të mund? Ja, ma ishte recepcionisti. Ky e futi këtu? Po, po. Po, çeta të dhomës ta. O ti rrot, ti ke fut dhirë si tumor? Po ky, po ky është i smur, mos i mund ti besoni ky pi lacë se mos sot. A ke pi lacë sot? A shem të si ka pi lacë? Po ju nas, ti ka kesh kuptim pra. O budalla, po boll tash më çet njerë. Çfarë ka ti që bën ai ashtu? Po është i smur, është budalla. Sjepën, sjepën, sjepën. Lale, çe kemi të smur si fis plan. Rusi, o ti zotre një sekund tash, neve përfundimisht ku jemi këtu? Në shtëpinë tënde? Po, po. Oh. Ah, o, çka. E po ju fal, plak. Jo. Si jeni mirë, çe keni smur plako? Gjithë si. Çe keni shumë të smur. Thuaj edhe herë po ta majti. Okej, pra, që keni të smur dhe ti që ke i smur. Kur smur, mor? Kur smur? Kur smur? Kur smur? Kur smur? Kur smur? Kur smur? Okej. Okay. Jo, jo, nuk je ti i smur, jo, nuk je ti. Jo, shlaka, shlaka, nuk je ti. Dalim nga hoteli. Kemi publicitet, do t'i kthehemi pas pak. Je smur, je smur.